numri të gjithë atyre sportistëve, sigurisht në fushën që mori jetë më shumë ti në vazhdimsin e Shoshnisë Vllaznia Kokën Sporti. Në listën e të gjithë atyre sportistëve, sigurisht janë në shumë disiplina. Dhe ko kene pa mujton që në një takim të vetëm në fillim të vitit ne të mund të gjenim hapsinën për të gjithë, jo vetëm më të mirët, por edhe ata që në momentet të caktume kanë bë dhe kanë pasur një rol të rëndësishëm, sidomos për Shkodrën. Dhe jo vetëm në arenën kombëtare, ndërkombëtare, por edhe për Shkodrën, për qytetin tonë, e sidomos në edukimin e brezave që kanë viju, duke eduku me sportin brez mas brez i rinin. Prandaj ne kemi gjetur një formë që duke i kujtu të gjithë dhe duke fol për se cilin sport, për brezat e sportistëve që nga nisja duke umbledh me ata që mund të jenë pjesë e këtyre takimeve, shumë nga ata nuk jetojnë më, shumë të tjerë janë jashtë Shqipërisë, e shumë vazhdojnë të jetojnë në Shqipëri duke dhënë një kontribut në fusha të ndryshme të jetës, edhe të sportit, të mund t'i kujtojmë, t'i nderojmë, edhe t'i vlerësojmë, por njëkohësisht edhe të jetë një proces përmes të cilit ne të mund të ndërtojmë në mënyrë institucionale një histori që nuk është e shkruar apo nuk është e dokumentuar në formë institucionale, duke mbledh fotografi dhe relike dhe të gjitha ato që mund të jenë të vlefshme për diçka që mund të jetë nesër një projekt i joni për Muzeun e Sportit në Shkodër. E bëna këtë parantez për tregu që voleybolli nuk është se është ndodh mlidhemi sot për voleybollin, jo se është më pak i rëndësishëm, por sepse në rallën e aktiviteteve në gjithë me vend që të mund të organizonim në këtë kohë, në verë nuk e kishtim të mundur që të organizonim një aktivitet që të mund të ishte për shkak dhe të një situate që do të duhet ishte me e qetë, dhe gjithë me vend që të ndolte në prak të festave të fund vitit, duke qetë mundësin që edhe prania të ishte të gjithë atyne që kanë janë pjesë e kësa historie. Prandaj, takimi sotshëm është një takim modest, duke u përpjek që t'i kujtojmë, t'i nderojmë, edhe t'i njohim shumë prej tyne, por edhe t'i sjellim edhe në ditët e sotshme për ata që shpesh ose kanë kënë prindrit tanë, ose janë të afërmit tanë, apo janë njerëz dhe edukatorë që kanë dhanë për brezat e sportit. Sot një jena mbledhur për voleybollin. Baba jem është një ndër voleybollistët e Shkodrës, por pastaj ka viju të jetë më shumë basketbollist dhe unë të gjithë ju të pranishëm këtu, por njëkohësisht edhe atë shumë nga ata që nuk jetojnë, brezat të babalarve tanë, por edhe që kanë pasu, i njofë. Dhe kjo më jep edhe emocion, edhe knejtësi, por njëkohësisht edhe nderë që në këtë 100 vjetor ne përpiqemi që t'i kujtojmë edhe t'i nderojmë.